Përshëndetje miq të portalit familja jonë. Si çdo të premte, edhe këtë javë po takohemi bashkë për të bërë një takim virtual me doktoreshën Merita Emini Sadiku, interniste, endokrinologe dhe diabetologe, ku do tjetë e gatshme për ju që të përgjigjet në pyetjet tuaja të cilat juve na keni dërguar gjatë gjithë javës dhe jeni interesuar për to që të merrni përgjigje. Do diskutojmë shumë për gjitha këto pyetje të cilat kanë të bëjnë me sëmundjet e gjendrës tiroide në fakt, ku do të marrim përgjigje mbi të gjitha ato që juve tashmë ju interesojnë, gjendra tiroide, analizat, sa ndikohet ato nga diabeti, cilat janë sëmundjet tjera shoqëruese të cilat mund të na vinë, do t'i kuptojmë të gjitha pas pak në momentin që doktoresha Merit të kyçet së bashku me ne. Unë e popres që doktoresha vetëm sa të bëhet gati dhe të jetë zbashku me ne, ndërkohë ju shfrytëzoni mundësinë dhe shkruani pyetjet tuaja në komente poshtë dhe ne do t'i plasojmë ato këtu në takimin tonë virtual. Ju rikujtojmë që nesër, ditë shtunë, emisioni i familjes jonë në ora 17, në kanal 10 do të vjenë së bashku me Saranda Bojupi Rama dhe temën e cila është siguria në internet, sa ndikon fëmijët tuaj në internet dhe sa janë të sigurt, do t'i trajtojmë në studio, ku është një temë shumë interesante dhe mbase të gjithë fëmijët të cilët neve i shohim çdo ditë që janë në internet, kanë mundësinë që të përballen me faktorë të ndryshëm të cilët neve përballemi çdo ditë nga keqbërësit, të cilët janë në numër jo i vogël tashmë në Facebook. Kështu që është një temë shumë interesante që ju ftoj nesër në ora 17 në kanal 10 ta ndiqni. Unë po e shoh se doktoresha tashmë është gati për të kyçur dhe do të jetë bashkë me ne. Po presim. Ndërkohë ju rikujtojmë rubrikat të portalit tonë janë rrëfimet personale, janë shkrime të cilat dërgohen nga njerëz të ndryshëm të cilët kanë kaluar sfida të mëdha jetësore, mbase ato kanë dëshirë që të ndohen me neve publikun dhe të jemi sa më motivues për të tjerët që mbase janë rrëzuar në dy këmbë dhe po ja dalin ban tash e sa kohë. Doktoresha Merit po kyçet. Unë po pres. Ndërkohë ju shfrytëzoni mundësinë ende që të kyçeni në këtë takim virtual, që të vazhdoni të shkruani pyetjet, pra tema që do të trajtojnë janë sëmundjet e gjendrës tiroide. Po presim dhe do të jemi së bashku mbase për 30 minuta ose më tepër, varësisht nga pyetjet tuaja, edhe pse kemi me bllok nga ato të cilat na keni dërguar dhe ne po presim që t'ja plasojmë doktoreshës Merita. Doktoresh, po presim ne me u kyç. Pas pak, pra me qënë se kjo është një takim virtual live, i drejt për drejt, kemi mirë kuptimin e plot, me qënë se doktoresha tashmë ka qenë edhe në punë, edhe ka pranuar që të ndaj një periudhë të kohës, këtë fundjavë, këtë të premte për ju dhe të përgjigjet të gjitha pyetjeve që tashmë juve i keni dërguar. Unë po komunikoj edhe me produksionin të njëjtën kohë dhe po presim edhe për pak minuta. Presim, po e bëjmë më të lehtë nëse e dërgojmë edhe linkun të shumë njerës të cilë tashmë kanë pas mënyra të ndryshme që të shkruajnë pyetje. Ndërto, po shohim se doktoresha Merica po përna konfirman që ka disa probleme për me u kyç. Dhe ne do i ndihmojmë tashmë stafin e brendshëm dhe do t'jesë shumë shpejt këtu me mua në takim virtual. Presim edhe pak momente.
Ndërkohë ju mund të shkruani të gjitha pyetjet për sëmundjet e qendrës tiroide. Kërkojmë ndjes për të gjithë juve shikues që po pritni me padurim që edhe mjekja të kyçet, mirë po për momentin ka disa probleme dhe po kërkon disa minuta kohë që ti rregulloj. Po presim edhe pak. Shpresoj që gjithë ju që po na ndiqni mos t'ju humbet durimi dhe të jeni edhe për disa momente me ne, meqense këto janë shumë të mirë kuptueshme, probleme të cilat i hasim çdo herë në sa herë që jemi live, pra mund të kemi probleme. E shohim problemin për ta zgjidhur. Po presim edhe pak. Me qenë se me doktor isha me rrit, po ka disa probleme, po do i regulojmë shpejt. Edhe po presim kërkesën për të bashkuar me neve në takim virtual. Unë ju rikujtoj që shumë njerëz të cilët vuajnë nga sëmundjet tjera shoqëruese kanë humbur betejën me COVID-19 dhe ju bëj apel të gjithëve që virusi është ende dhe po atakon shumë jetra njerëzish. Kështu që vendosni maskën dhe përmbajuni të gjitha rekomandimeve të Ministrisë së Shëndetësisë. Meqense shumë kohëve të fundit është aktuale edhe po shihet që intensiteti i mbajtjes së maskës ka rënë, kështu që unë bëj apel prap që të gjithë ju të mbani maskën dhe të shoqërohuni me ne. Përshëndetje doktoresh. Përshëndetje Manfond. Manfond. Shpresoj që nuk ju kemi bezis dhe nuk ju kemi marrë shumë kohën, meqense edhe juve keni qenë në punë. Por do kalojmë besoj disa momente të mira bashkë me shikues të portalit tonë që ju kanë prit me padurim. Po, pa tjetër, mirë mbrëma të gjithve, përshëndetje edhe ty, faleminderit shumë për ftesën, edhe me kënaqësi që sot, që do minutat e fundit të u përpjek mu lidh, po që nuk mujta deri tash. Këto janë të evidentueshme dhe pa dyshim që neve jemi të mirë kuptueshëm, sepse mund të ketë kësi lloj gabime teknike, por nga që jemi këtu bashkë dhe po e fillojmë me njëherë bisedën pa humbur shumë kohë. Shumë faleminderit edhe një herë që ke pranuar. Ndërkohë unë po e fill temën të cilën ne kemi përlajmëruar për sot, pra janë sëmundjet e qendrës tiroide, një sëmundje e cila është shumë e shpeshtë, sidomos në popullatën tonë, por nëse mund ta na flisni në pika të shkurtra se për çka bëhet fjalë që populli të filloj dhe të na dërgoj pyetjet më saktësisht. Patjetër. Atëre, gjëndra tiroide është një gjëndër relativisht e vogër, e cila vendoset në pjesën e poshtme të qafës, poshtë mollës e Adamit që theksohet ma shumë tek meshkujt. Mirë po, pavarësisht që është shumë e vogël, roli i saj është shumë i rëndësishëm sa i përket organizmit të njeriut, gjithsesht zhvillimit, rritjes, si dhe metabolizmit në tërsi. E çka nuk kuptojmë, do më thanë, hormonet e qendrës tiroide kujdesen për të gjitha pothuajse për të gjitha funksionet e indeve dhe organeve në trupin ton. Kjo do të thotë se nëse ajo është e sëmur dhe paraqiten disa prej sëmundjeve të saj, të qendrës tiroide mund të kemi ftoft, mund të kemi nxehtë, mund të djersitemi, na punoj zemra pak më shpejt, apo të kemi vështirësi në tretjen e ushqimit, pastaj në çrregullime menstruale, në probleme për të mbetur shtatzën tek femrat e reja, ndërsa tek fëmijët, nëse ajo nuk funksionon si duhet ose nëse mungon qysh nga lindja,
mund kemi probleme të tila si kretenizëm apo mos zhvillimi trurit, që është ekstremi të gjitha ankesave dhe simptomave të cilat mund të paraqiten tek sëmundjet e gjendrës tiroide. Doktoresh, i përmendët fëmijët, mirë po neve e kemi edhe një pytje që ndërlidhet me fëmijët, pra për simptomatologjinë e sëmundjeve të përgjithshme të gjendrës tiroide. Simptomat, a janë të njëjta me fëmijët me të rriturit, a kanë dalim? Në tërsi janë të njëjta. Vetëm se tek të rriturit e dalimi është sepse ata din të kërkojnë ndihmën, ndërsa fëmijët posu vrejtën nga prindrit mund të mbeten ashtu gjatë për një kohë. Kështu që është me rëndësi, ashtu dhe prindrit kenë kujdes për fëmijët e tyre të avëshkojnë të ndryshim, duke u nisur nga disponimi të tyre, nga gjendja lëkurës, nga ndjenja të ftoftit, nga ndryshimi gjatë ritmit të ditës, nëse ata flajnë më shumë ose nuk ratohen, ndërsa nëse humbin pesh fëmijët, nëse nuk hajnë ashtu si që duhet, apo nëse janë shumë nervoz dhe nuk ratohen. Do më thonë, ndikon edhe në pjesën e disponimit, le të themi, në gjendjen emocionale në përgjithshme. Ashtu është. A është gjenetike, doktoresh? Pse mundi të gjendje? Mund të jetë gjenetike dhe ka një përqindje të konsiderueshme, sepse në një familje ku mund kemi për shembull një hipotireoz apo funksionim më pak të gjendrës tiroide, në të njëjtën kohë mund kemi edhe një hipertireoz ose ndonjë notus te kantari tjetër i familjes. Kështu që baza gjenetike është shumë e rëndësishme. Po. Ndërkohë, na pyetja e parë nga Ardiana Selimi thotë kështu: Përshëndetje, jam me gjendër tiroide Hashimoto. Ka gati një vit që jam me terapi T4 50 mg dhe kisha pak përmirësim, mirë po javët e fundit kisha shumë ankth dhe nuk e dija vetën mirë pas analizave të shë, prapë e rritne, pse ka ndodhur pasi jam me terapi, çka ka ndiku? A ka diçka që mundet me ndiku për përmirësim, ankthi po më shkatron? Faleminderit, pres përgjigje. Atëherë pacienti i cili na ka shkruar është me hipotireoz, edhe merr levotiroksin ose hormon T4, atë të cilin gjendra tiroide e prodhon normalisht. Po në këto raste kemi mungesë të këtij hormoni, prandaj dhe quhet hipotiroidizëm apo funksioni i ulti gjendrës tiroide. Me ato çka ka shkruar pacienti, po nuk kuptoj që merr 50 mikrogram në ditë levotiroksin në mëngjes 30 minuta para se të haj ushqimin e mëngjesit. Dhe kjo dozë nuk është duke i mjaftuar, sepse të së ende është e lartë pas analizave, pas një muaj ose 6 jave nga, si që i ka thënë endokrinologu. Edhe këtu duhet të rritet doza. Edhe po ashtu pacienti ka edhe elemente të ankthit, edhe gjendja nuk i është përmirësuar me ato që ka e pash. Kështu që duhet të rritet doza, edhe duhet shihen edhe elemente tjera me kombinim terapi tjetër. Po. Një tjetër shikues thot mirë vrama, në fakt nuk po bën pyetje, po konstaton, po besoj e kërkon një mendim tuaj, meqense tregon se analizat më kanë dalë FTSH 11.9. Dhe tjetra analizë ishte T4-shi 5.3. Po, 11.9. Të dy rastet janë me hipotireoz, sepse rritet stimulusi në këtë rast të SH-ja është më e lartë dhe kjo tregon që nevojat për levotiroksin, për terapinë të cilën e është duke marr pacienti. Sa po na shkruajti që marr terapinë Letrox 5-vjeçë. Po pra, këtë që po them, do të thënë me levotiroksin nuk është e mjaftueshme, vlen ashtu sikur te pacienti tjetër, vetëm në këtë rast doza duhet rritet më shumë. Unë nuk e kisha rekomandu që tash të jap dozën pa e pa pacientin, sepse jo çdo organizëm i përshtatet një rritje të dozës, për shembull nëse e ka marr 50 me shku direkt me 75, nuk i kisha rekomandu pa i mat pulsin, pa i mat tensionin, pa bisedu me te, pa, do më thonë, kisha për rekomandu ose të vi, ose të shkon të endokrinologu i saj, që ti tregoj pak a shumë për simptomat, të cilat janë më të shprehura dhe sigurisht duhet rritë doza.
Ndërkohë, një përshëndetje nga Saranda, është përshëndetje ndëruar doktoresha Merita, faleminderit që e bashkë me ne dhe shikuesit tonë. Unë desha me undal të noduset e tiroides. Faleminderit tuj Sarandës, edhe nëse është shoqja jonë. E përshëndesim shumë të dy. Edhe muj mi thonë që i ka një aftësit jashtë zakonshme për mi tirë musafirët në studio, e në dhe unë e masi u po nga gati thash që qëfar aftësi e ka Saranda, kështu që u sjellë shpejt në emision. Saranda është e jashtë zakonshme. E lodhur u desh me bo pak shminkë edhe me dalë para juve. Shumë faleminderit, doktoresh, neve shumë u jemi mirë njohës. Si çdo herë keni qenë të gatshëm, jo vetëm tash, po edhe më herët në të gjitha aktivitetet apo fushatat ndaj mantelbarve gjithmonë keni qenë përkrahas dhe ju jemi gjithmonë falendërues. Unë mëj më falendërua dhe juve sepse në të njëjtën kohë ju jeni pjesë e edukimit masiv të popullatës. Kjo është një formë që dhe ne e njohim mjekët se si mund ndikojmë sa ma shumë tek popullata e gjerë. Pra, kjo është një edukim masiv sepse informacionet të cilat ne arrim i plasu për mes këtyre emisioneve janë shumë të rëndësishme. Se ka plët pacienta që indëgjojnë disa informata këtu dhe vedisohen, ose fillojnë me njerë trajtimin, këto e shojnë që do ditë të këtë pacientët që në thonë. Neve tashmë tek ne është bërë edhe një traditë me nxjerrje presim ditën e premte që të takohen me mjek dhe të bëjnë pyetje. Mbase edhe pastaj ajo që ju e përmendët, nuk kanë mundësi ndonjëherë edhe të vizitojnë, por e shfrytëzojnë hapësirën e takimeve tona virtuale që të marrin disa njohuri nga ju. Kështu që po vazhdoj edhe me këto dy pyetjet e Sarandës. Pyetja e parë është, a shfaqin simptoma çdo herë? Nëse jo, si mund të i diagnostifikojmë më herët? Pra është fjala për noduset e tiroides. Po, është fakt që noduset e tiroides diagnostikohen krejt rastësisht. Po. Edhe prandaj ne çdo herë rekomandojmë që kur arrin një moshë për shembull në 30-35, atër kur veç fillojnë tek femrat të paraqiten noduset, është mirë që ato vetë shkojnë të bëjnë një ultrazë të tiroides. Pikrisht për shkak se nuk kemi simptoma fare, edhe në këto raste, për mes ultrazërit, mund të diagnostikohen disa noduse të cilat munden me qenë malinje, apo kancer, edhe që nuk japin fare shenja. Ashtu si që ka përshkruar Saranda edhe në pyetjen e saj. Prandaj, unë i kisha rekomandu ultrazërin, ndërsa sa i përket analizave hormonale, hormonet e tiroides, nëse nuk kanë fare shenja, nuk është e thënë që ti bëjnë ato. Sepse atër kur preket funksioni i tiroides, gjithësisht të sekretimi këtyre hormoneve, dhe kur ne presim ndryshime në hormonet të 3 të 4 të SH, vetë shenjat janë të dukshme. Po. Pra, ti presim shenjat për të bërë hormonet, ndërsa ultrazërin mund të bëjmë edhe njëherë në vit, a kur të arrim këtë moshën 30-35, ose sa herë na jepet mundësia. Po, se kjo pak është edhe tek pyetja e dytë që e ka përcjellë edhe Saranda, si duhet të përcjellim zhvillimin e noduseve, pra kjo që ishte me ultra z e këto gjëra të tjera, ndërsa kur trajtohen me terapi e kur me intervenime kirurgjike, do ishte një e mirë që mund ta dinim të gjithë këtu. Po, patjetër. Atëherë nëse jemi te noduset, unë pak e kisha bënë një hyrje sa i përket smundjeve nodoze. Po. Sepse për veç atyre që folëm pak a shumë për simptomat e përgjithshme që i përfshiva edhe në hipertireoze dhe hipotireoz, a nozologji e tretë ose klasifikimi i tretë janë smundjet inflamatore, që besoj do të kemi rast me folë qatë kësaj bisede, ma vonë, edhe në katër janë smundjet nodoze. Smundjet nodoze janë ndohen në benigne dhe malinje. Nodu i do me thonë disa kokra të cilat janë brenda tiroides, ato që tham që nuk mund të japin shenja paraprakisht për në orientu drejt diagnozës, dhe që ultrazëri ka fjallën kryesore. E tash, kur diagnostikohen, qëfar të bëjmë me to? Fillimisht që i ndryshimet. Në ultrazë, a janë ato kriteret që shkojnë ka ndryshimet benigne që nuk janë shumë të rrezikshme apo ndryshime malinje që klinicisti e shet që ka të bëjë me një kancer.
nëse kemi të bëjmë me ndryshime që na ne dyshojmë për kancer, atëre procedojmë me punksion biopsi. E sidomos kur është mbi 1 cm noduse. Nëse është në 1 cm, atëre përcjellim, domethënë pas 2-3 muajve bëjmë edhe një matje nëse ndryshimet brenda nodusit kanë evaluar apo dallojnë nga panja që ishte më herët, atëre detyrimisht domethënë bëhet punksion biopsia edhe nëse është në 1 cm. Dhe kjo është standardi më i lartë në diagnostikim biopsia. Aty pastaj shihen në atë pikën e gjakut të cilën e marrin nga shpimi direkt në nodus përmes ultrazërit, që nuk është fare traumatik me një gjilë për të zakonshme që miran injeksionet, bëhet shpimi këtu direkt në nodus përmes ultrazërit, sonda është një lloj kamerës e cila e fokuson direkt marrjen e një pike gjaku nga nodusi, atë pikë gjaku e shtrim në plak dhe kryojmë disa preparate, 3-4, të cilat i dërgojmë tek patologu, apo më ndryshe citologu, atë specialist të shikimit të këtyre gjamave, dhe aty evidentohet çfarë lloj ndryshimi kemi, benign, malign, çfarë lloj kanceri, dhe në qoftë se vërtetohet që është kancer, atë procedohet me kirurgji. Gjithmonë, tash ka shkolla të ndryshme, në qoftë se është kancer, varet çfarë stadi është. Nëse kemi stad pak më të avancuar, hiqet komplet tiroidja, pavarësisht që ajo është duket në gjendje të mirë. Ndërsa nëse kemi stadet e fillimit krejt të smundjes, mund të jetë edhe një lobektomi, ose një heqja gjysmës së gjendrës tiroide, e cila në shumicën e rasteve mund të funksionoj pas një problem, do me thonë nuk ka nevoj me marë substituima apo hormone pas heqjes gjysmës së lobit. Në një herë ndodhë që kjo gjysma që mbetet është insuficiente apo është pak, nuk është në gjendje që mund të sekretoj shumë hormone dhe merë pas taj levotiroksin. Më pas, për cilët pacienti, për cilët në qovë së është një kancer, nëse ka qenë kancer papilare dhe folikular, mate tiroglobulina. Në qovë se tiroglobulina nuk është në ato kriteret që faktikisht nuk ka dyshime për kancer, pacientit është totalisht i shëruar. Duhet jetë në një, edhe normalisht nuk trazë e për cilë ma si është gjendja e lobit tjetër, a ka ndo një shtrirje metastatike më pas, mirë po krejt këto janë një komoditet shumë i mirë në qoftë se kemi të bëjmë me kancer papilar ose folikular. Nëse është medular, intervenimi duhet me qenë ma radikal, me heqjen edhe nyjeve limfatike, me heqjen e tumorit, edhe prognoza nuk është shumë e mirë te kanceri medular. Mirë po e mira në krejt këte është që janë shumë të rrallë, diku 5% të llojeve të kancerave në mesin e katërve që janë. Shumë interesante, po vëse edhe shikuesit është një informat shumë e botëshme për ta. Unë po vazhdoj me pyetje nga Remzi e Dili, thotë kështu. Desha të bëj një pyetje, çfarë mendon që një njeri e ka gjendrën më të rritur, ndërsa analiza hormoneve është në kufijtë të normales. Çfarë mund të jetë shkaku i kësaj rritjeje? E tash, kur është shumë e rritur, mund të jetë një strume endemike. Hormonet mund të jenë mirë. Që do të thotë se pacientat varet nga regioni, për shembull Kosovë njëhet regioni i Deçanit, pak ma shumë, edhe nga tje, nga pjesa Suarekës, Evitis, që kanë pak, do të thënë, munges të jodit. Edhe qëndra për shkak të kësaj munges, a arrin me kompensu funksionin edhe fillon të rritet. Mirë po parametrat janë mirë, ashtu si që ka përshtu pacienti që hormonet munden me qenë mirë, po gjëndra është pak e rritur. Atëre fillohet me preparatet jodit pak ma shumë, për mi mundësu kësaj gjëndre që të funksionoj më normalisht. Më normalisht. Kemi një pyetje tjetër nga Merita Kuleta, thotë kështu. Përshëndetje doktoresh, analizat më kanë dalë FT14.22, të shëja 4.61, por ginekologja më ka thënë që s'ke nevoj për terapi. E tash, nëse Merita ka
është duke planifiku shtazanin, Po. duke dim tash, tash për marrin si opcionale, atëre duhet të sëha si mbas protokolleve tonat fundit dhe udrëfysve të cilët na udhëzojnë se si të veprojmë çdo ditë matutje për shkak të cilat bazohen në studime të ndryshme, në përvoja të ndryshme shkencore, janë edhe këto protokolle që ne zbatojmë. Së fundit, jo së fundit, po do me thonë deri më tani, rekomandimet janë që TSE të jetë në 2.5, që duhet pak të japim terapi pacientes që të arrijë këtë nivel. Pasi është 4.5, që është lehtësisht mbi normë, a në qoftë se planifikon shtazanin, duhet të jetë 2.5, në qoftë se jo, dhe nuk ka shenja ose simptoma, mund edhe ashtu të rrihet, pa terapi vetëm të përcillet. Faleminderit shumë doktoresh. Një pyetje tjetër që na ka ardhur në portalin tonë është një pyetje se jam trajtuar me jod radioaktiv, mirë po nuk kam efekte. Nuk ka defekte? Nuk ka efekt, nuk ka pasur efekt trajtimi me jod radioaktiv. Ka zakonisht. Po. Okej. Okay. Edhe çka është të thonë pacientët? Po ka që e ka dërgu pyetja, nuk po besoj që ka pasur ndonjë problem me nivel të ulët ose të lartë. Edhe për pacient atjerë të flasim pak për jodin radioaktiv. Po mund. Jodi radioaktiv është një formë trajtimit. Po. Tek smundjet në doze hiperaktive që japin hipertiroozën. Edhe marrja e këtij jodi radioaktiv faktikisht e nis edhe shkatron gjandrën. Në të njëjtën kohë që mjekon hipertiroozën, pacienti kalon hipotiroozë të përhershme, sepse jodi radioaktiv ka afinitet vetëm për gjëndrën tiroide, miret në formë të kapsulës ose të lëngut. Gjithashtu jodi radioaktiv miret edhe pas operimit nga kanceri papilar dhe folikular. Në këtë rast jipet për të shkatruar ndonjë ind ose gjeliz të mbetur e cila me operem mund të mos shihet, ose s'ka shans të shihet me operem ose me imazheri. Edhe rekomandohet që të miret radioterapia e cila ka shumë efekt mirë në pastrimin, mui me thonë, të edhe niveleve shumë atulta ose atyre qelizave shumë pa dukshme të kancerit. Vlen të ceket se radioterapia është një prej trajtimeve shumë pëlqyme në Amerikë. Për të risa në Evropë ka pak ma shumë hezitim për me rekomandu, edhe ma shumë ka operime në Evropë. Në Amerikë pak është të dhe një spore se... Po, në Amerikë pak ma shumë i ruhen këtyre operimeve, se thonë ashtu klinicistët, avokatit pret të dera atje, sepse mas operimit, në qofë se dhe në ato 1% rasteve mundën me ndodhë dhe një gabem, që atë operimit, pacienti me njëherë bën pa di të mjeku. Edhe Amerikanët jonë pak ma qek në këto pune dhe ma shumë e përdori radioterapinë, ma pak operimet. Në krasim me Evropën. Po, e në Kosovë si qëndrojnë këto raporte, doktore? E në Kosovë është ma shumë operime. Radioterapia ma pak përdoret, sepse ka edhe munges të dhanjës së kësaj terapie në Kosovë. Po. Momentalisht po. Edhe rastit të tila dërgohen ose në Tiran ose në Shkup për ta marrë. Do më thëmë pacienta tonë e marrë njështë Kosovës radioterapinë. Radioterapia jipet nga specialistët e mjekësisë nukleare, që janë fenomenal, shumë të mirë i kemi. Aty kryen disa egzaminime, janë shintigrafia e gjandrës tiroide, kockave, organeve të ndryshme. Mirë po, kushtet edhe që ndrojnë, po furnizimi nga Ministria Shëndetësisë di që ka munguar për një kohë, edhe vetëm kjo ju nevojitet se pa problem mjekët e mjekësisë nukleare mund të ordinojmë këtë terapi. Janë shumë të mirë. Po, doktoresh, kemi ndërkohë një pyetje tjetër. A ndikon në shtatzani problemet e tiroides? Unë kam pasur një abort dhe s'kam pas më shtatzani. Shumë ndikojnë.
Tekun, ma, po vin dita ditës duke ushtuar këto raste. Gjëndra tiroide ka shumë, shumë lidhje me vezoret, me funksionimin e hipofizës. Hormonet janë çudi bërës nga njëherë, janë nga njëherë, shumicën e rasteve. Po për shembull kove të fundit, populata po vjen të uvedisu se nuk është problemi i shtatzanis, aborteve, zhvillimit bebes, vetëm problemi ginekologut. Aty kemi të bëjmë me çrregullime hormonale. Një prej tyre është edhe sëmundjet e gjendrës tiroide. Unë i kisha sugjeru të gjithë pacientët që kanë probleme dhe kanë këtë frikë se a duhet të miren hormonet e tiroides nga vetëm pak se po mdo këtë bateria pëllëshan. A duhet të miren gjatë shtatzanis, po a duhet të miren gjatë shtatzanis, pa tjetër që mundet të miren, edhe në hipotiroz dhe në hipertiroz, ndërsa në rastet kur planifikohet shtatzania, thashtë të sëraja duhet të jetë në nivelin e pëlqyshëm, do e thënë në 2.5, dhe po ashtu të ndiqet gjithmonë funksioni i saj, sepse edhe po mos jetë shtatzan, do e thënë arritja deri tek ovulacioni rregull ka shumë të bëjë me funksionimin e mirë të tiroides. Po besoj edhe gazetarët e portalit këtë që sa po e thatë do e bëjnë një artikull, sepse është një informatë shumë e mirë për të gjitha ato të cilat kanë pasur probleme dhe që nga një temë shumë aktuale të cilë mund të marrin informata. Unë desha të ndalim edhe të gjendja e COVID-19, të pacientët të cilët kanë pasur sëmundje shoqëruese, le të themi edhe sëmundjet me gjendrën tiroide, sa kanë ndikuar kjo në hormone në përgjithsi? Po, e tash këtu shumë mirë që e shtrove këtë pytje. Gjatë kësaj periude, unë e ceka edhe me një televizion tjetër, që COVID-i në saj përket funksionimit të gjendrës tiroide ka ndiku shumë në paraqitjen e këtyre fenomeneve inflamatore që e përmenda në tre që ishte. Po. Edhe ja ku erdi rasti ta përmendim këtu, po. Që ka ndiku shumë në paraqitjen e tiroiditit subakut, që ne shumë rale shohim tek populata. Rastet e fundit kanë qenë shumë atë shpeshta pacientët. Do me thënë, pas i kanë... E qëfar simptoma mund të kenë këto, doktoresh? Po, që tash do t'ju shpjegoj. Do me thënë, këta pacient kanë qenë, ose që kanë qenë me COVID gjatë kësaj kohë, ose sa po e kanë kalu COVID-in. Kanë fillu të ndjenë dhimbje në regionin e qafës, në pjesën e poshtme, kanë pas temperaturë, dhimbje, skuqje të qafës, edhe kanë pas parametrat inflamator të rritur që janë njëjtë edhe gjatë COVID-e, CRP-në e rritur, sedimentin, ato pasqyrën e formulës leukocitare me predominim të limfociteve. Do me thonë, tiroiditi subakut, është ne dim që ka të bëj, e ka origjinën nga infekcionet bakteriale dhe virale, e ja që edhe COVID-i e dha këtë efekt të pritshëm me paraqitjen e këtyre tiroiditeve të cilat kanë ndalu prej tiroiditeve tjera sepse nuk e kanë pas shumë simptomat e shprehura. Edhe neve si klinicist nuk kena ka shku mendja që mundet me pas tiroidit, për pasqyra klinike me analizat të tila, na ka bu me mendu për këtë formë të re të tiroiditit gjatë kohës që kanë kalu COVID-in. Edhe, do më thënë, ta përcjellim edhe me këtë informacion se është gjendje e kalushme, dhe pas, do më thënë, pas disa javëve, kthej në gjendje normale. Nuk ka të bëj me terapi gjatë të rjetës. Po, një temë shumë interesante, sepse COVID-19 është po dihet që tashmë është shumë tinzar dhe po prekën të tënsi të gjithë organizmin, jo vetëm mushkritësi që është proklamuar në fillim, le temi. Të sëmundjet, edhe një pytje dhe shatë ndalim të sëmundjet e gjendrës tiroide, në duke u bazuar edhe tek të sëmurit me COVID-19. Ata të cilët kam pasur do më thonë hipotiroizmin apo tiroiditin Hashimoto. A kemi pasur rastet të cilat të kanë të kaluar me vështirësi këtë sëmundje, ose a kemi pasur fatalitetet të ndryshme që kanë ardhë si pasojë e sëmundjeve të tjera shoqëruese, përveç atyre të endokrinologjisë, le të themi, në përgjithësi? Me thënë të drejtën, unë nuk kam ndonjë statistikë, ju dhonë, sa i përket pacientëve të me, sepse pacientët me COVID
kryesisht jam përqendruar pas problemeve të cilat kam pas, do më thëmë përveç tiroiditit subakut që e kom vrejt që ka qenë shumë e dalushme gjatë kohës që kanë kalu Covidin. Ndërsa ndryshime tjera për shembull tek nëse kam pas hipotireoz, tiroidit Hashimoto, ata kanë vazhdu njëjtë me marë terapinë. Edhe nuk ka pas ndonjë ndryshim diçka. Ndoshta mundet me qenë tek hipertireozat, në rastet të cilat janë jo shumë mirë të mjekume ose në fillim të mjekimit, edhe gjatë kohës Covidit mundet pak me acaru edhe gjendje psikologjike. Sepse tek ta janë shumë më të ndishëm gjatë trajtimit kjo kategorie pacientve, edhe gjatë përjetimit edhe të Covidit edhe frigës mundet pak me agravu apo më theksu shumë a shumë simptomat e hipertireozës. Desha të pyes edhe pyetjen nga Miradi e Rezin, thot nëse është TSH0.72, a duhet të marrim ilaçe? Jo, është ende në kuadër të normës. Vetëm në qoftë se ka simptoma, atëherë duhet me përcjell, duhet me bëu edhe një TSH për ta vërtetuar gjendjen eutiroidike apo gjendje normale të gjendrës tiroide, edhe jo detyrimisht nuk ka nevojë me marr terapi. Për terapi. E kemi edhe një koment po besoj të fundit, thotë kështu, desha ti të regoj edhe analizat e nënës, është domethënë okay. Në bekues, thotë FT4 është 46.24 edhe TSH0.05. Është gjendje e hipertiroozës. Po. Hormoni FT4 është i rritur, TSH-ja është e frenume, nuk e di a është të marë terapia jo, nëse jo duhet të paraqitet për të fillu terapin me frenus të sekretimit të këtyre hormoneve, të cilat mundër me qenë një prej medikamenteve Favistani ose propil tjo uracili. Doktoresh, shumë faleminderit, ndërko më njëftojnë edhe nga produksioni që tash me kemi kaluar edhe kohën të cilën juve ju kemi premtuar dhe ju falenderojmë shumë, sepse doktoresha Merite ka një vajzë të vogël që mbase e kalon për juve, që që duhet e kthehet të kujdeset ta për të. Ndërkohë ju falenderojmë shumë që gjatë të kohë që të ishit së bashku me ne. Shumë faleminderit Shëndret, ishit fenomenal të dy të dhe ti edhe Saranda, ju përshëndes shumë. Shumë faleminderit, edhe një mesazh për fund nëse ke edhe të lutem nëse ke po, mundësi të tregosh se ku mund t'ju gjejnë të gjithë shikuesit që sapo ju ndoqën. Aha, po, unë në fakt punoj në qendrën klinike universitare të Kosovës, në klinikën e endokrinologjisë. A ditën kur tani veç më është ndru dita pas ardhjes në punë mas lindjes, unë punoj ditën e hënë, në orën 10 e qys filloj turnin tim në ambulancën specialistike, në shërbimin publik, do me thënë, aty mund të më gjejnë pacientët, dhe çdo ditë punoj në poliklinikën time, endoklinik, prej orës 3 deri në orën 7, por duhet termin para prakisht. Faleminderit shumë. Edhe mesazhi im për të sëmurët me gjendrën tiroide është që ta përcjellin ti zbatojnë sugjerimet e endokrinologëve, mjekut të tyre, ta marrin terapinë ashtu siç duhet, mos ta ndërpresin asnjëherë, sepse gjithçka kthehet nga fillimi. Nëse kanë sëmundje të hipertiroozës, do të vi koha që shumë shpejt ta ndërprejnë terapinë, sepse nuk do të kenë më nevojë të marrin. Ndërsa nëse kanë hipotiroz dhe kanë tiroidit Hashimoto, mos të ndjen keq, por duhet të trajtohen më gjatë, kështu i them njëherë më gjatë, por gjatë të rjetës. Faleminderit shumë, doktoresh, edhe njëherë. Hajde, miru poshem. Natën e mirë. Natën e mirë. Ndërkohë ju miq, juve ju falenderojmë shumë që ishit pjesë me ne dhe keni dërguar pyetje, ne besojmë që ju kemi dhënë përgjigjet e duhura. Ndërkohë me ju lëm takim nesër në ora 17 në kanal 10 ku dhe do të diskutojmë për sigurinë e internet bashkë me Sarandën dhe mysafirët të cilët janë të ftuar në studio, mos e humbisni, si dhe të dielën familja jonë dhe Saranda do të jenë në shtëpinë e nënës Ferdonie Çerkezi. Një epizod shumë emocional të cilin uroj që mos ta humbisni, pra nesër në ora 17 dhe të dielën në ora 17. Shihemi me mua deri javën tjetër. Natën e mirë.